Duhet përshëndetur me ato mangësi që i ka pas si proces, por si tërësi ka shkuar mirë. Ça më ka bërë përshtypje në këtë proces, si dhe në proceset që i lamë pas, si në zgjedhjet politike parlamentare, ashtu edhe ata presidenciale, po edhe ky proces ma tepër politik se sa zgjedhje lokale, që dominon sindromi i Gazimestanit që humbësi na del fitues. Në këtë rast, Leni edhe në dy ciklet që i përmenda ma lart në zgjedhjet parlamentare dhe ato presidenciale, si dhe në zgjedhjet politike lokale, nga humbës del fitues. Do doja, për opinion, Për të gjithë njerëzit që na kanë mbështet jo vetëm në këto tre cikle, por për çerek shekulli 25 vjet me radhë, të bëj këtë shpjegim. Aleanca Kombëtare në këto zgjedhje ka fituar 114.076 vota me gjithsej këshilltarë 159. Shoqata e Gazimestanit Vlen ka fituar 91.849. Me gjithsej këshilltarë 122. Të nderuar. A është fitues 114.076 vota apo 91.849 vota. A është fitues 159 mandate për këshilltar apo 122 mandate. Mirëpo kjo është kjo. Po çdo ditë merren se kam fituar zgjedhjet. Jo vetëm këta zgjedhje, por edhe ata që i kemi lënë pas janë humbës të mëdhenj. Pa hyrë në kalkulime tjera se sa do përktheheshin në mandate këto zgjedhje, sepse orientimi jonë është që ky vend duhet të ketë zgjedhje të parakohshme dhe jo me shumë vonesë. Për fat keq dua të theksoj që në këto zgjedhje dhe në zgjedhjet që i kemi lanë pas të atyre 2024-ës si parlamentare ashtu edhe presidenciale që ka patur zgjedhje me karakter nacionalist. Duke filluar që nga propaganda që ushtroheshte para zgjedhjeve, se kush kërkon gjuhën shqipe le të iki në Shqipëri, le të iki në Kosovë, kush kërkon të dominojë e të përfaqësojë në shtet, ky shtet është vetëm i maqedonasve. Dhe që nga këtu buroi motoja e zgjedhjeve për fat të keq Maqedonia sërish e ytja. Ne jemi përpjek dhe përpiqemi me sinqeritetin ma të madh për Maqedoninë europiane, për Maqedoninë unitare, në marrëdhënie të mira ndëretnike, zero problem me fqinjët, filozofi e menduar, e studiuar dhe e ndërtuar, që mendojmë që i shërben të ardhmes dhe jo kthim të së kaluarës. Ka patur deklarata e deklarata. Ne të korruptuar, të kriminalizuar. Unë që jam para jush, jam njëri nga udhëheqësit e lëvizjes studentore të vitit 1981. Atëherë sistemi jugosllav i dirigjuar nga Beogradi me politika të motivuara thellësisht nga kryeministri i para 120 vjetëve Nikola Pashiq, nga studiues si Grashanini e Çubrilloviqi, Më quanin nacionalist, separatist, irredentist dhe politika moderne e 2024-ës pesës më quan të korruptuar, kriminalizuar, mua dhe partinë time që me ndershmëri për çerek shekulli ka përfaqësuar komunitetin që i ka besuar. Dhe unë jo njëherë e kam thonë, që në çdo parti mund të ketë edhe dreqin, po tërësia e gjithë subjektit është i pastër mu si loti. Pse ne kemi kërkuar veting? 4 vjet ka që zverdhet kërkesa jonë në kuvend. Pse ne kemi kërkuar të hapet hetim për çdo funksionar? Pse ne kemi kërkuar të hapet hetim mbi privatizimin? Pse kemi kërkuar të hapet hetim mbi të gjithë drejtuesit e OZN-ës e të UDB-ës që i kanë duarët me gjakun e rinisë së asaj kohe viteve 1945 e deri në vitin 56. Sepse ne jemi lëvizje, parti politike, nuk jemi as prokuror, as hetues. Le t'urnojnë, le t'urnojnë të hapim hetim për të gjithë funksionarët. Le t'urnojnë të bëjmë vetting. Këto janë standarde domosdoshme që duhet të instalojmë në vend për të përshpejtuar procesin e anëtarësimit në Bashkimin Europian. Po për qëllime të politikave ditore, ne nuk jemi të përcaktuar, nuk jemi gjelë deti ne që t'i ngrem flatrat se po të hymë në këtë fushatë, se kush është i korruptuari Sigurisht që na del ana tjetër. Se ne privatizimin e shtetit nuk e bëmë. Ne nuk rekrutuam oligarkë. Oligarkët janë andej. Investitorët shqiptarë me djersën e vete e kanë arrit pasurinë. Pasuria e shtetit ku përfundoi? Te oligarkia që janë kundër anëtarësimit vendit në Bashkimin Europian, sepse do i humbin privilegjet. Ne angazhohemi për Maqedoni demokratike. Ne angazhohemi për Maqedoni me marrëdhënie të mira ndëretnike. Ne angazhohemi për Maqedoni me standarde të mirëfillta europiane. Ne angazhohemi për Maqedoni, ku do sundojë ligji. Ne angazhohemi për Maqedoni në fqinjësi të mirë me të gjithë fqinjët. Ne angazhohemi që gjeneratat që vijnë pas nesh t'u sigurojmë ardhmëri të lumtur. Faleminderit shumë. E drejta juaj është pytni ça të duni. Zoti Ahmeti, do të tërhiqeni nga politika pas raundit të dytë të zgjedhjeve lokale dhe a do të ketë reforma në BDI? Përse të tërhiqem o vlla, a i ndëgjoni ju, a kini vesh a s'kini? Kush ka fituar? Humbësi duhet të tërhiqet, jo fituesi. A i duni dokumentat? Shkoni në KQZ, verifikoni dhe nëse verifikuat për 25 vjet një humbje të Ali Ahmetit, Atëherë hajdeni flasim. Po jo këta për ditë thonë nëse humbim edhe tërhiqemi, asnjë s'është tërheq që ka humb për 25 vjet. Faktet, faktet flasin ndryshe, zoti Ahmeti. Çfarë faktesh? Faktet flasin ndryshe. Që marr faktet, merre. Urnoni. Si unë, unë të gënjej tani popullin tim, unë të gënjej anëtarësinë time, unë të gënjej Ata që më kanë mbështet mu, partinë time, kur them unë, është partia ime. Çerek shekulli ka fituar, jo këto tre cikle. Urnoni qe ku janë të shkruara, e bardha mbi të zezë. И партија негатива во Тетово и во Струга вашиот кандидат има. Дали тоа не е еден вид политички пораз за вас, прв пат ваков пораз на избори? Nuk, nuk e dëgjova shaka. Domethënë bëhet fjalë për, sipas gazetarit, për një humbje e parë e këtij lloji. A është kjo humbje apo jo? Absolutisht nuk është humbje me 2 nëntor loja fillon 0-0 me rezultat 0-0 me 2 nëntor. Çairi Struga, Çairi Sare? Në beteja, në beteja, ka dhe humbje. A ka mundësi të na tregoni sa komuna keni fitu, pra nëse rezultatet janë ndryshe, si thoni ju? Po. Sa komuna? Në komuna, që tash këtu i, i ke. Po në të po. Të fituara janë me këshilltar. Komuna Bogovinë, Vrapçisht, Gostivar, Likovë, Pllasnicë, Saraj, Strugë, Studeniçan, Çashkë, me vota partiake, si komuna, në Likovë, Pllasnicë, Çashkë. Në balotazh jemi Gostivari dhe Vrapçishti gjithashtu janë komuna të fituara. Do të thotë janë 5 komuna të fituara në rrethin e parë Dhe aq sa i thashë janë në balotazh. Zoti Ahmeti, keni bashkëbisedim me parti tjera ndoshta për të bërë edhe një marrëveshje për raundin e dytë zgjedhjeve në komunat ku Bashkimi Demokratik për Integrim ka shkuar në balotazh, pasi që shohim një retorikë shumë ndryshe nga ana e pjesëtarëve të qeverisë, shpesh herë Mickoski tani ka dërguar mesazhe edhe tek partnerët e tij të koalicionit VLEN se nëse vijojnë në këtë mënyrë ata mund t'jua tërheqin veshin deri në datën dy. Vaka e tërheqi, vaka tërhek veshin përherë Kristiani. Po, do thotë jemi të hapur për komunikim, për bashkëpunim, jo vetëm me partitë shqiptare, por me të gjitha partitë. Unë nuk e them rastisht, ne angazhohemi për shtet unitar këtu, do të bëjmë politika që shtetin e çojmë përpara. Por, Por, pa drejtësi selektive.